Komiteti i përhershëm i Konventus së Bernës pritet të shqyrtojë nga data 2 deri më 6 dhjetor ndikimet në Lumin Vjosa në Shqipëri dhe ndërtimin e aeroportit të Vlorës në sesionin e 44 që mbahet në Strasburg. Komiteti të Bernës pritet i paraqiten dy raporte, një nga qeveria shqiptare dhe një nga ankuesit që përfshin organizatat mjedisore shqiptare Eko Albania dhe PPNEA, lidhur me zhvillimet dhe kërcënimet e mundshme të ekosistemit të Lumit Vjosa dhe ndikimin Kimin e ndërtimit të aeroportit të Vlorës në zonën e mbrojtur Vjosnart, sqaron zëri Amerikës. Konventi e Bernës i ka kërkuar një vit më parë qeverisë shqiptare përmes një rekomandimi zyrtar të ndaloj punimet për ndërtimin e aeroportit të Vlorës në zonën e mbrojtur Vjosnart dhe kanë nxitur autoritetet shqiptare të punojnë bashkë me shoqërinë civile dhe palët e tjera të interesit për një studim të thelluar të ndikimit në mjedis. Në raportin e qeverisë shqiptare thuhet se ndërtimi i aeroportit të Vlorës është planifikuar për të minimizuar shkatrimin e habitatit, ndërkaq organizata Eko Albania në rolin e ankuesit në raport shpreh shqetësimin se aeroporti ndërkombëtar në zonën e mbrojtur Vjosnart është në vazhdim dhe kompanitë po punojnë me ritëm të plot pavarësisht kërkesës së Konventus së Bernës për ndalimin e punimeve. Konventus pritet i paraqiten qëndrimet nga autoritetet shqiptare dhe organizatat mjedisore shqiptare lidhur edhe me kërcënimet e supozuara të ekosistemit të Lumit Vjosa nga projekti i devijimit të ujit nga lumi Shushica në ndege Vjosës për furnizimin me ujë të bashkisë së Himarës. Aeroporti i Vlorës shtrihet në një sipërfaqe prej 297 hektarësh me vlerë të parashikuar të investimit rreth 100 milion dollar. Gjatësia e pistës pritet të jetë deri në 3.2 kilometra dhe terminali i pasagjerëve do të ketë sipërfaqe prej 25.000 metra katror. Sipas vlerësimit të organizatave mjedisore, zona e mbrojtur Vjosnart është një nga ekosistemet më të rëndësishme në Shqipëri dhe shtëpia llojeve të rralla të kafshëve dhe bimve. Zona është habitat për më shumë se 220 lloje shpendësh përgjatë vitit dhe ka një rëndësi të lartë edhe për te rajonit, përsa i përket korridorit të shtektimit të Adriatikut.